Jam shumë e lumtur t'ju mirëpres në shtëpinë e Kadares këtu në Tiranë, sot muze, dhe në studion e tij, dhe të kemi bashkë këtë intervistë. Do ta nisim kështu, me një lidhje që ju e keni me shkrimtarin ton, por edhe të botës. E ju keni shkruar për botimin e gjermanisht të romanit Murgu i Perëndive të Stepës, për rëndësinë e Kadares. Si është ai në këndvështrimin tuaj në këtë botën letrare? Çfarë vendisi ai? He's certainly very important to me. I learned so Ai është shumë i rëndësishëm për mua. Nga libret e tij unë kam mësuar shumë për novelat, për shkrimin e novelave dhe narrativës. Mendoj se është një nga shkrimtarët e mëdhenj të fundit të shekullit të 20 dhe të shekullit të 21. Mendoj se disa nga veprat e tij më të mira i ka shkruar pas diktaturës dhe reflektojnë atë. Nuk i kam lexuar të gjithë librat e tij, por mendoj se po arrij këtë gjë. Kam lexuar shumë prej tyre dhe e pata fatin që ta takoja atë. Mendoj se ndodhi në vitin 2010 në Kolonë. Organizoja një festival të vogël dhe më lejohej të ftoja njerëz. Unë e ftova Ismail Kadarenë dhe ai erdhi. Nuk mund të them se e njoh mirë, por së bashku kaluam një mbrëmje mjaft interesante. Ismail Kadare and he came. So I can't say I know him well, but we did spend a very interesting evening together. And he's a well-known world. Sot, ai është një nga shkrimtarët më të rëndësishëm të botës, por pas një dyshim, për ne shqiptarët ka rëndësi të posaçme. Çfarë mendoni për shkrimtarët e gjuhëve të vogla si shqipja, të cilët më pas bëhen të njohur botërisht? That came then worldwide known. Well, he has a story to tell. Ai ka një histori për të treguar. Ka shumë histori për të treguar. Dhe këtë, në një mënyrë që askush tjetër nuk mund ta bëjë. Ajo që unë mendoj se është kaq e veçantë në lidhje me të, është se ai jetoi në një periudhë të errët që për shumë njerëz është e paimagjinueshme. Diktatura ekstreme në Shqipëri dhe arriti të ruante lirinë e tij të brendshme, që është e pakuptueshme. Pra, si mund të jetosh nën kaq shumë presion dhe rrezik dhe të shkruash libra ku ka kaq shumë liri dhe humor dhe plot energji? Dhe kjo nuk është e gjitha. Pressure and danger and write books that are so free and Si fillim, ai shkrua në shumë mënyra. Në fillim përdor shumë metaforën dhe më vonë, kur ju krijuam mundësia dhe kur u lejua, pra kur përfundoi ajo kohë për diktaturën. Pra prej tij mund të mësosh se si ka qenë të vërtetë në një mënyrë që nuk e gjen tek askush tjetër, sepse ai arriti të shkruaj për të me kaq qartësi dhe pazemrim, që hera herës është e pakuptueshme, por që krijon një zë letrar që askush tjetër nuk e ka. Actually anybody else, because he manages to write about it with such a clear eye and without any anger, which is sometimes baffling, but it creates a literary voice that no one else has. And what do you think? Because you are swimming in the same kind of Ju gjithashtu notoni në të njëjtat lloj historish me këto të Kadares. Çfarë do të thotë pazemërim kur e theksoni këtë? Without anger, what does it mean without of anger? It means that the way he looks at phenomena, the way Do të thotë se mënyra se ai e sheh fenomenin, se si shikon njerëzit është shumë e qartë. Dhe padyshim që kjo përçon qartësitë e lexuesi. Kjo nuk do të thotë se ai kërkon falje apo nxjerr justifikime. Nuk do të thotë se po fal. Ai nuk përpiqet të na thotë se nuk ishte në të vërtetë aq keq. Në fakt, është e kundërta. Por, për shkak të qartësisë së tij, ne mund të ndjejmë se sa i rënd ka qenë. But because of his clarity, we can Në novelën time të fundit, po shkruaj se si është të jetosh në diktaturën naziste, por unë vetë nuk e kam përjetuar. Pra, kur vjen puna tek unë, është e gjitha imagjinat dhe është imagjinat që është formuar nga disa shkrimtarë të mëdhenj. Dhe njëri prej tyre është Kadareja. Nëse do të kuptosh se si është të jetosh në diktaturë staliniste, nuk ka asgjë. Ndoshta Mjeshtri dhe Margarita nga Bulgakovi dhe pastaj janë romanet e Kadares. Maybe there's still Bulgakov, The Master and Margarita, and then there are the novels of Kadare. It's very interesting, and as Albanian, Si shqiptare dëshiroj t'ju falenderoj për këtë pikëvështrim, por ndërkaq jeni në Tiranë për të takuar lexuesit tuaj këtu.
Çdo të thotë për ju të udhëtoni në shumë vende të botës për të takuar lexuesit në gjuhë të ndryshme, në Shqip gjithashtu. And meet readers that read you in different languages in Albanian too. It's a great experience. It's a great privilege to be read in other countries. Është një përvojë jashtëzakonshme. Është një privilegj të lexosh në vende të tjera, në gjuhë të tjera përveç tëndes. Si fillim më duhet të shpreh mirënjohjen time për botuesin që boton veprat e mia këtu. Jam shumë i njohës që kam një përkthyes shumë të zotë që po më përkthehen në gjuhën shqipe. Pa të, unë nuk do të isha këtu. Ndaj është një privilegj. And I mean, without that, there would be no point of me being here with my book. And it's a Kur je duke shkruar, si fillim të botohesh, sepse ka shumë që shkruajnë dhe nuk janë botuar, dhe më pas të përkthehesh dhe të kesh mundësinë të përhapësh librat e tu në botë. Në këtë rast, kjo për mua do të thotë gjithashtu se mund të ndodhem këtu, jo vetëm në Tiranë, por në studion e Ismail Kadares, dhe të shoh vendin ku ai ka shkruar disa nga romanet që unë i admiroj së tepërmi. Dhe për mua, kjo është paksa surreale, por në një mënyrë të mrekullueshme. Kadare's study and see the place where he wrote some of the novels I'm admiring so much. And that's kind of a little bit surreal for me, actually, but in a wonderful way. Yeah. So I want to talk first, and I guess you know. Mendoj se ju e dini se me çfarë do ta nisim bisedën tonë lidhur me krimtarin tuaj, me romanin Matja e botës, i botuar në vitin 2005. Dhe pas këtij botimi të parë në origjinal në gjuhën gjermane, në të cilën ju edhe shkruani, ai u përkthye në shumë gjuhë të tjera të botës dhe në shqip gjithashtu. E keni menduar në atë kohë se ky libër do të ishte kaq i famshëm dhe se do të lexohej nga miliona njerëz në shumë vende të botës? When I wrote it, I did feel like this is something that could, if I'm lucky, could be read. Jo, nuk e prisja. Ndërsa shkruaja, ndjeva se kjo ishte diçka që, nëse do t'isha me fat, do të lexohej nga shumë. Këtë po e mendova. Por nëse do të më pyesnit çfarë do thotë kjo, do të kisha thënë nuk e di. Do është 35.000 persona, që në fakt është e mrekullueshme të kesh kaq shumë njerëz që lexojnë librin tënd. Por në atë rast, lexuesit ishin miliona dhe këtë unë nuk e prisja. Ende nuk e kuptoj plotësisht, nuk e di. Por unë e shoh si patjetër si ndihmës nga fati. Por gjithashtu si diçka e paparashikuar dhe që nuk mund të matet. But also a stroke of something unmeasurable and unpredictable, like winning the lottery, actually. Është si të fitosh llotarinë, dhe në një farë mënyre bëri të mundur që të ndihesha më i lirë si shkrimtar. Në fillim, pas suksesit të madh të librit, zurat mendoja, po si mund ta përsëris këtë gjë? Pastaj kuptova se nuk kam përse ta përsëris. Dhe më shtyu që të shkruaja për teatrin dhe të ndihesha se nëse nuk do të funksiononte, atëherë nuk ka problem. That's the point. Yes, exactly. That's the point. And it freed me up so much to write for the theater, and to feel like, well, it doesn't work out, it doesn't matter. Për të eksperimentuar me gjëra të ndryshme, me forma të tjera letrare, të shkruaja skenare dhe të provoja mënyra të tjera narrative. Gjëja e mirë e një suksesi të atill është se nuk ka problem nëse ndodh vetëm një herë dhe nuk ka përse të ndodh gjatë gjithë kohës. Nuk duhet të jesh i burgosur i saj. It's totally fine if it happens once, and it doesn't have to happen all the time. You don't have to be its captive. Por ndërkaq ndodhi sërish dhe sërish. I mean, not the same amount. Like nothing. I mean, also today. Duhet të them jo një tasasi. Duhet të them sot, librat bestseller po shiten më pak se ky libër në vitin 2005. Pra ka të bëjë me numrin e shitjeve. Ai numër shitjesh është i papërsëritshëm. E përsëris. Kjo nuk ka problem, por kam shkruar libra të tjerë që si vepra letrare unë të thosha pa hezitim se janë më të mirë, ose që për mua janë më të rëndësishëm se Matja e botës. Dhe kjo është çfarë ka rëndësi vërtet, si shkrimtar, që ti duhet të vazhdosh përpara dhe të provosh gjëra të tjera, edhe nëse është e mundur të përpiqesh të përmirësohesh. It all started, in fact, talking about. Në fakt, vetë biseda jonë nisi duke folur disi për historinë dhe marrëdhënien e historisë me letërsinë në krimtarinë e Kadares. Por edhe ju e keni shumë të fortë në veprën tuaj dhe jo vetëm në romanet tuaja këtë lidhje me historinë. Pse kjo lidhje kaq e fortë? Çfarë dëshironi të tregoni me këtë lidhje kaq të fortë? I don't really know why I
keep doing it, but Në të vërtetë nuk e di se përse vazhdoj ta bëj, por nuk është se kam një teori të përgjithshme se përse historia është interesante për letërsinë, se përse është interesante të tregosh histori që i përkasin të shkuarës, dhe unë kam shkruar romane ku ngjarja zhvillohet në ditët e sotme, por ka të bëjë me histori të veçanta që mendoj se janë interesante. Pra pas romanit Matja e botës, mendova, e bëra një herë. Ky ishte eksperimenti një romani historik dhe me shumë gjasa nuk do e bëj sërish. Measuring the World, I felt like I did it once. There was my experiment in doing some form of a historical novel, and I probably not doing Pastaj kur shkrova romanin Tili, të vendosur gjatë luftës 30 vjeçare, mu zgjua interesi për atë periudhë kolapsit të qytetërimit. Për një moment në histori përpara iluminizmit, mënyra se si njerëzit mendonin, mënyra se si njerëzit bashkëvepronin dhe për shkak se isha kaq interesuar mendova, dakord, po i bëj përsëri. Before Enlightenment, the way people thought, the way people related to each other. And because I was so interested in that, I felt like, okay, I'm doing it once again. And then with Pastaj me romanin e ri, Loj Dritash, me titullin The Director, regjizori, në anglisht, nuk e di në gjuhën shqipe. Regjizori. Thank you. Faleminderit. Përsëri u interesova në historinë e veçantë të G.W. Pabst dhe se si pasi ishte arratisur për në Hollywood nga Rajhu i Tret, u rikthye në atë dhe unë përsëri mendova, po, edhe kjo është një histori në të shkuarën, ndaj më duhet ta bëj përsëri. And I felt like, yeah, that's again a story set in the past, but so I have to do it again. So, yeah, I don't have a theory of historical storytelling. It's somehow Nuk kam një teori mbi narrativën historike. Në një farë mënyre, ndërsa shkruaj, ndjej sikur po hyj në një vend të pazakontë dhe të ndryshëm që është e shkuara. Dhe çdo herë që ndodh, është një udhtim që është pak i frikshëm dhe i pazakontë, ndaj edhe është shpërblyes. Dhe po, mund ta bëj përsëri. it's a trip that it's a little bit scary and strange and therefore rewarding, and yeah, I might do it again. Yeah, it's scary. It's Mund të jetë e important too, frikshme, because, por when, është edhe e rëndësishme people, gjithashtu, pasi say kur një lexues merr në dorë një libër që ka lidhje me ngjarje historike, e ka pak të vështirë të kuptojë ku fillon dhe ku mbaron realiteti, dhe ku nis se përfundon trillimi, dhe si është raporti mes tyre. Cila është ideja dhe qëllimi juaj ndërsa krijoni? Dëshironi ju që të tregoni realitetin apo t'i lini vend të mirë edhe trillimit, dhe ai të jetë i rëndësishëm gjithashtu? I want to tell the story of what could have happened. The thing is, Unë dua të tregoj historinë e çfarë mund të kishte ndodhur. Nëse bën kërkimet mjaftueshme, mund të mësosh se si kanë qenë njerëzit dhe çfarë ka ndodhur, edhe me sapsirave boshe të asaj që është shkruar apo na është thënë. Dhe nëse je historian apo gazetar, këtu duhet të ndalosh. Si gazetar, edhe nëse ke një ide të mirë mbi atë që ka ndodhur, nëse nuk e burim edhe, nëse e ndjen se e di, nuk mund të thuash asgjë. E njëjta gjë shkon edhe për historianin. Zakonisht historianët dinë më shumë nga sa shkruajnë, por të duhen burime të besueshme. Pra, ja ku më duhet të ndaloj. Nëse je romancier, fakti se po shkruan një roman, një formë të trilluar, të lejon të shkosh më larg, të trillosh. So that's where they have to stop. If you're a novelist, the fact that you are writing Pra, a novel, në vende ku njerëz që shkruajnë lloje të tjera librash, nuk mund të shkojnë. Por prapë të duhet të ndjesh se kjo mund të jetë e vërtet. Ka shumë mundësi të ketë ndodhur kështu, ndryshe nuk ka kuptim. Nëse ndjen se jo, kjo nuk mund të ketë ndodhur, nuk do të kishte qenë gjëja e duhur. Ai nuk do ta kishte bërë këtë. Ai nuk do ta kishte thënë, por unë po e shkruaj gjithsesi. Kjo do të ishte mendje lehtësi. Pra duhet të ndjesh se mund të kishte ndodhur në një mënyrë të caktuar. He would not have said that, but I'm going to write it down anyway. That would be stupid. So you have to feel like it could have happened like that. But comedy is also a part of your Po komikja është gjithashtu pjesë e historive të romaneve dhe krimtarisë suaj. Si mund të jetë të shkruash për çështje shumë serioze, por përmes komizmit, me ngjarje që të bëjnë edhe për të qeshur? Something to laugh too. I think it's just part of my personality as a writer that whatever I write, some Është pjesë e personalitetit tim si shkrimtar. Pra nëse shkruaj, do të ketë pak humor. Unë mendoj se në realitet ka kaq shumë gjëra absurde dhe qesharake dhe si rrjedhoj humoristike. Ndaj nëse dëshiroj të pasqyrosh realitetin, atëherë do të ketë edhe humor. If you try to give a full account of reality, it will turn out to be somewhat funny. So I always feel when I read books
Kur lexoj libra nga shkrimtarë që nuk përdorin humor, që nuk shkruajnë asnjë shaka dhe sidomos që janë shumë të gjatë, ndjej se në një farë mënyre ata përjashtojnë një pjesë të realitetit. Nëse pasionon realitetin, atëherë do të ketë edhe pak humor, edhe nëse shkruan për ndodhi të errta. If you have the full reality, it will always be a somewhat funny book, even if you write about very dark things. And again, Kadarenë is a great example for that. Kadareja është një shembull shumë i mirë i kësaj. Ai ka humor kur shkruan për diktaturën e Enver Hoxhës, në mënyrë të drejtë për drejtë si në rastin e romanit Pasartësi, ose më të fshehtë si në rastin e Dosja H. Aty ai tregon se sa humoristik mund të jetë. Mendoj se kjo është një nga shumë gjërat që mund të mësosh prej tij. That is when he becomes funniest. So yeah, I think that's you can really, that's one of the many things you can learn from him. Okay. Por ju jeni në Tiranë për një prej romaneve tuaja të fundit të shqipëruara, Loj Dritash, i përkthyer nga Ana Kove dhe botuar nga Toena këtu. Sa i rëndësishëm është në karrierën tuaj ky roman dhe do të donim të dinim nga ju cili është thelbi i historisë së tij. It's a novel about the dictatorship, the German dictatorship, the Nazis, and about... Është një roman që flet për diktaturën gjermane, për nazistët dhe jetën e përditshme gjatë diktaturës. Tani, patjetër që jam i vetëdijshëm se në këtë vend njerëzit dinë shumë më shumë për diktaturën se unë. Ndaj, nuk është se unë duhet t'u shpjegoj shqiptarëve se çfarë do të thotë të jetosh në një shtet totalitar, por në një farë mënyrë mendoj se shqiptarët mund të ndjejnë një farë lidhje me këtë roman që flet gjithashtu për absurditetin dhe vështirësinë për të krijuar art në një shtet totalitar dhe paradokset morale që ngrihen kur përpiqesh të krijosh art në diktaturë. Arising when you try to create art in a dictatorship. So I think there are things that Albanians might be able to Mendoj se ka gjëra që shqiptarët mund t'i kuptojnë më drejt për drejt se njerëzit nga vendet e Europës perëndimore, apo nga Anglia apo Amerika, edhe pse sot në Amerikë po dëshmojnë se po përpiqet të ngrejnë një version diktature, por që padyshim nuk është as pak si Shqipëria dhe Enver Hoxha. Në fakt jam kuriozitar të di nëse shqiptarët do të mendojnë se ngjason paksa me atë që ata kanë jetuar, apo nëse do të thonë se nuk është as pak e vërtet. Shpresoj se do të jetë një version i asaj që ata kanë jetuar. Albanians will say this feels like, in a way, like what we lived through, or whether they will say, no, that's not true at all. And of course, I hope it will feel like a version of what they lived through. Yeah, it's right. Kjo që ju thoni është e drejtë në pikpamjen se shumë shqiptar kanë jetuar në komunizëm, por nga ana tjetër ne përballemi me këtë historinë e refuzimit, me atë që ka ndodhur, me të panjohurat e mëdha të asaj që ka ndodhur. Mendoni se romanet, historitë që tregojnë në forma të ndryshme mund të na ndihmojnë ne që të kuptojmë më mirë se çfarë ka ndodhur, pasojat që vuajmë sot dhe atë që duhet të ndodhë në të ardhmen tonë për këtë çështje, me llogaritë së shkuarës. And what should happen with our relation with past? I think so, because novels are a direct way Mendoj se po, into the past. sepse romanet janë një rrugë drejtë në të shkuarën në një mënyrë që edhe filmat nuk e arrin dot, sepse me filmat, edhe nëse arrihet të ndërtohet pamja asaj kohe, kostumet e përsosura apo dialogjet të shkruara mirë, përsëri je duke e parë gjithçka nga jashtë, ndërkohë që vetëm në roman ti ndodhesh brenda mendjes së personazheve, ti mendon mendimet e tyre, ndjen ndjenjat e tyre, dhe romani mund të mendojë në një mënyrë që asnjë zhanër tjetër nuk mund ta bëjë. Only in a novel you are in the heads of the characters. You think their thoughts, you feel their feelings in a way. And the novel can actually think in a way that no other genre can do that. And when it turns towards the past, you can actually... Kur romani është në të shkuarën, ti mund të vendosësh në mendjen, ndjenjat dhe emocionet e njerëzve që kanë jetuar në një periudhë tjetër të rrethana të ndryshme. Prandaj, në një farë mënyrë, romanet janë shkolla e ndjeshmërisë ndaj të tashmes, të tjerëve, por edhe ndaj njerëzve që kanë jetuar në të shkuarën. Kjo nuk do të thotë se ne falim gjithçka. Romani nuk është forma për të thënë se nuk ka ndryshime morale, as pak por të ndihmon të kuptosh përse njerëzit kanë bërë zgjedhjet që kanë bërë në aq sa dinin në atë kohë. That we forgive everything. The novel is not the form of saying there are no moral differences, not at all, but it does help to understand why people made the choices they did, which with what they knew at the time.
Ana tjetër, sa i rëndësishëm është në procesin e krijimit letrar, ky kërkim që ju përmendët. Kërkimi përpara se të nisni të shkruani diçka. Dhe në këtë rast, po ha mendsoj, duhet të keni kërkuar shumë përpara se të shkruanit historinë tuaj. I did. Part of it was, of course, the research was reading a lot of published books about history books. E kam bërë. Pjesë e kërkimeve ishte edhe leximi i veprave të botuara, libra historie që flasin se si ishte jeta e përditshme. Një pjesë tjetër, sidomos për romanin tim të fundit, është shkuarja në arkiva. Prandaj ishte e rëndësishme për mua, si romancier gjerman, të lexoja gjithë ato burime. Pra, unë mund të lexoja dosjet mbi GW Pabst. E kam bërë këtë. Në Gjermani kjo ishte e mundur. Ti duhet të plotësosh disa formular dhe pastaj mund të lexosh çdo gjë që Gestapo kishte për të në dosje. Mund të lexoje se çfarë kishin shkruar komshin. Pra, pse ishte kthyer ky njeri nga Amerika, përse nuk po arrestohet, komshin shumë të sjellshëm. Gestapo had in their files about him. You can read what the neighbors wrote to the Gestapo saying why is this Mund të shikosh se si procesohen letrat e shkruara nga komshin nga Gestapo dhe dërgojnë në Berlin. Pastaj vinte një letër nga Berlini, nga Ministria e Propagandës, ku thuhej se nuk duhet të merreshin me të. Nuk japin arsye, por ti e kupton sa i mbrohet nga vetë ministri i propagandës. And then there comes a letter back from Berlin, from the Ministry of Propaganda, saying leave him alone. They don't explain why, but you can somehow infer from it that he was under the protection of Goebbels himself, the Minister of Propaganda. Ajo që duhet të them është se një pjesë e mirë e kësaj as nuk përmendet në libër, sepse unë nuk kam agjent të Gestapo si personazhe, sepse nuk e tregoj historinë nga këmbvështrimi i tyre. E dija se kisha një ide të caktuar të asaj që ndodhi në Prapasken, por gjithashtu, diçka që mësova nga romani im i parë, Matja e botës, dhe pastaj me Tilin, ku ngjarja zhvillohet gjatë luftës 30 vjeçare, është se si shkrimtar, ti asnjëherë nuk arrin një pikë ku ndjen se ti di mjaftueshëm, se tani ke mjaftueshëm njohuri dhe mund të relaksohesh dhe të shkruash. Never reached a point as a writer where you feel you know enough. You're now fully knowledgeable and you can relax and now you can write. So you always have to start. If you want to actually do the work and not just only do research, you have to Nëse do që ta bësh punën dhe jo vetëm të merresh me kërkime, duhet të fillosh të shkruash në një moment kur ende ndihesh se nuk di asgjë, se nuk di mjaftueshëm. Asnjëherë nuk do të shpëtosh nga ndjesia se nuk di mjaftueshëm. Prandaj duhet të shkruash. Dhe kjo ishte diçka që më duhet ta mësoja, sidomos kur po shkruaja Tilin. Arrita në një pikë ku thash, ose do filloj të shkruaj edhe pse ndihem se nuk di mjaftueshëm, ose unë nuk kam për ta shkruar kurrë këtë. Dhe e vërteta është se ti asnjëherë nuk di mjaftueshëm për të shkruarën. Nuk kam mjaftueshëm. And, well, the thing is, you do never know enough about the past. There is no enough. Yes, there is no enough. Po, duket se nuk ka asnjëherë mjaftueshëm, por si ndjeheni ju si një shkrimtar gjerman që tregoni një histori që është e dhimbshme për kombin tuaj, për Gjermaninë, dhe ka ndodhur në të shkuarën jo shumë të largët. I think it actually feels good. It actually feels good. It's one of the great Në fakt mendoj se më bën të ndihem mirë. Është një nga problemet të mëdha ose një nga idetë e gabuara të nacionalizmit që ju thot njerëzve të mos përfshihen me ndodhite e errta të së shkuarës, sepse kjo të bën tradhtar ndaj vetarëve të tu. Dhe një nga gjërat e mira që erdhi në Gjermani me atë që pasoi luftën është se gjermanët e planuan se ato histori duhet të thuheshin. U desh pa kohë dhe nuk u pranua në vitet 50, por Gjermania arriti këtë në vitet 60 dhe 70. E di se kjo është diçka që ka shkaktuar shumë debate në Europën lindore. And it took a while. That was not accepted in the 50s, but in the 60s and 70s Germany got there. And I know that this is something that's very contentious among Eastern Europeans. Pra pyetja, a duhet që thjesht të harrojmë diktaturën dhe të vazhdojmë përpara, apo duhet të flasim për të sa më shumë të jetë e mundur, edhe nëse kjo është shumë e dhimbshme. Mendoj se një nga gjërat që kemi mësuar në historinë gjermane është se po, duhet të kthesh vështrimin pas dhe të shohësh çfarë ka ndodhur, edhe nëse është tepër e dhimbshme. Gjermania e bëri këtë gjë 2 herë. Even though it's very painful. And Germany did it twice. It did it after the Nazi dictatorship and it did it after the GDR. E bëri pas diktaturës naziste dhe pas GDR-s. Hapi të gjitha dosjet. Kjo shkatroi familje dhe jetë, por në fund, në fakt, diçka që e mësojmë nga psikologjia është se nëse varros diçka dhe refuzon se ka ndodhur, kjo do të sëmurë. Rruga drejt shëndetit kalon gjithmonë nga gjetja e shkakut dhe duke jetuar në dhimbje. Worry something and just deny that it happened, it will make you sick.
the way to health always goes to finding out what happened and somehow living with the pain. E në të gjitha këto çështje për të cilat po flasim, sa ju ka ndihmuar juve fakti që keni studiuar për filozofi? Sa ju ka ndihmuar ky fakt në këndvështrimin tuaj të pasurit të kësaj qasje në çështje thelbësore, sociale, të jetës së njerëzve? I wrote a book together with my friend Omri Böhm in German. It's not translated. About Immanuel Kant. Së bashku me mikun tim, Omri Böhm, kemi shkruar një libër në gjermanisht. Nuk është përkthyer, por flet për Immanuel Kant. Kur kam qenë student, Kanti ka qenë shumë i rëndësishëm për mua dhe është një person që vërtet të mëson mbi qartësinë morale. Do të them, ai krijoi teorinë më të çmuar dhe të rëndësishme të sjelljes morale. Isha shumë i lumtur që mund të shkruaja këtë libër, ose më saktë, të flisja këtë libër, sepse është dialog me mikun tim Omri dhe në një farë mënyre ne e përfshim edhe Kantin dhe më shtyu të kuptoja se ai ka qenë një udhëheqje shumë e rëndësishme. And it made me realize that he is just, he has been a very important guidance. And I mean, the great thing about Kant is that he explains to you what moral behavior would look like, even if probably no one actually... Gjëja e jashtëzakonshme në lidhje me Kantin është se ai të shpjegon se si do të ishte sjellja morale nëse ndoshta asnjë nuk është sjell aq moralisht sa kanë patur mundësinë. Pra Kanti nuk thotë se ka një zgjidhje të qartë për çdo problem që has gjatë jetës, apo se si duhet veprosh që të jesh një njeri i mirë. Nuk është kaq e thjeshtë. Asnjëherë nuk është, por ajo që Kanti mëson është se bërja e gjës së duhur është gjithmonë një opsion. Dhe kjo i vjen në ndihmë edhe shkrimtarit në lidhje me mendimet që ka për personazhet e tij. Kanti gjithashtu të mëson se sjellja morale nuk është alegori, nuk është se ekziston një makineri filozofie dhe ti shkruan aty pyetjet e tua dhe merr një përgjigje. Ti duhet të bësh vetë ato zgjedhje dhe duhet të vendosësh për vete, por ndërkohë edhe mund të vendosësh gjithmonë për vete. It's not like there's a machine and that's philosophy and you put in your question and you get an answer. You do have to make those choices for yourself and you do have to decide for yourself, but you also can always decide for yourself. Yeah, it's very interesting what this kind of. Tani do dëshiroja shumë të flisnim për disa çështje që I mendoj me rëndësi që lidhen me atë çfarë po ndodh me botën letrare sot. E sot ju jeni një prej shkrimtarëve të listuar në International Booker Prize. Si ndjeni për këtë fakt? Sa e rëndësishme është kjo gjë për një shkrimtar në kohën që jetojmë, sidomos tani që jemi të rrethuar me inteligjencë artificiale, media sociale, problemet me librin dhe leximin, të rinjt janë për herë më lart leximit. E nëse vijon numërimi, mundet të shkojmë në infinit problematikash. Si e shihni ju këtë çështje? If we can count, we can count to infinity with this kind of problems. What does it mean for you that? Oh, it's a great honor. I mean, my novel Till was already on that list, and now my new novel is on that list, and it's also është një nder I madh. Romani im Tili ka qenë në atë listë dhe tani romani im I fundit po ashtu. Është gjithashtu e mrekullueshme sepse bota anglishtfolse nuk ka qenë shumë e interesuar në përktime. Ka qenë më e mbyllur dhe fakti se ekziston një çmim libri ndërkombëtar është një simbol I jashtëzakonshëm I hapjes së botës anglishtfolse dhe asaj që është shkruar në gjuhë të tjera. Patjetër se ishte shumë e rëndësishme për lexuesit të ndërkombëtar të Kadarenë. Of course, it was very important for Kadare's international readership, for him gaining an international readership. Mendoj se ai është I pari që e ka fituar atë çmim. Pra është mrekullueshme që ai në një farë mënyre është figura e këtij çmimi. Kjo ka një rëndësi të madhe dhe në fakt ne jetojmë në ditë kur leximi është në rënje. Këtë mund ta shohësh kudo, e bëre edhe me stërinjve që njoh. Ata nuk lexojnë shumë, ata janë të interesuar në shumë gjëra. Of the whole enterprise, which is great. So it does really mean a lot, and it is a time when readerships are declining. I can see that everywhere, and I can see that also. I mean, I can see that also among the young people I know. They are not reading. Nuk është se kanë mungesë interesi, por interesi më në mungesë I tyre është libri. Mendoj se kjo është e trisht, por nuk do të thotë se njerëzit do të ndalojnë së lexuari libra. Thjesht do të thotë se do të ketë më pak lexues. A jam I kënaqur me këtë? Jo, por ka gjëra më të këqija që po ndodhin në botë. But it doesn't mean that people will stop reading books. It just means there will be less of a readership. And yeah, am I happy about that?
I'm not, but there are also worse things happening in the world. Yeah, for example, things that you're Po, commenting. si për shembull ngjarje të cilat ju edhe i komentoni e mbani qëndrime mbi to. Ju tani jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E nuk e di nëse karriera juaj tani më është vendosur atje. No, I mean, I'm still a German writer, and that hasn't changed, and that won't change, and I will not change my language ever. Jo, duhet të them, ende jam shkrimtar gjerman. Jo nuk ka ndryshuar dhe nuk do të ndryshoj. Dhe unë nuk do ta ndryshoj asnjëherë gjuhën time. Jam shumë mirë njohës për lexuesit e mi gjerman dhe në fakt e kemi ende apartamentin tim në Berlin. Madje as nuk e kam lëshuar me qira, sepse kaloj shumë kohë aty. Unë dhe gruaja ime kalojmë shumë aty. Pra një kohë kalojmë në Amerikë dhe në fakt është një kohë interesante për të qenë në Amerikë. Pra vërtet të shohësh nga afër se çfarë po ndodh atje. Obviously, to really see up close what's happening there, and often you have that impulse. Shpeshherë ndjen impulsin që thjesht të largohesh sepse është e trisht. Por nga ana tjetër, ndjej se është një vend ku tani është tejet interesante të jesh si një shkrimtar. Do të shohim se çfarë mund të bëjmë me këtë në të ardhmen. And yeah, we'll see what I can do with it at some point in the future. I want to stop a little bit here. Përse është kaq e rëndësishme të jesh atje si shkrimtar, sepse mbase mund të gjeni aty histori të tjera për t'i treguar botës? Stories to tell about the world, or you can actually see how complicated the situation on the ground is. That's one. Mund të shohësh se sa e ndërlikuar është situata. Kjo është njëra gjë. Është një gjë për shembull, kur lexoj media gjermane apo shoh televizor, duket sikur nuk ka shumë rezistencë ndaj asaj që Trumpi po bën. Kur je aty, sheh se kudo ka rezistencë, që është diçka e mirë, padyshim. Të jep guxim dhe shpresë të shohësh këmbguljen e njerëzve, sidomos të amerikanëve. Mund të shohësh se si përpjekjet e tyre për të larguar demokracinë nuk po funksionojnë. See how many things that they are trying to remove democracy are actually not working. So in a way you learn Në një mënyrë, ti e sheh se sa ndërlikuar është në të vërtetë situata. Por nga ana tjetër sheh se sa të kujdesshëm bëhen njerëzit, se si bëjnë kompromise, se si nuk ngrin zërin, edhe pse nuk është e rrezikshme për ta që ta bëjnë. Në fakt, mund të përjetosh asimetrinë e situatës. Even though it's really not dangerous for them to speak out, you can actually experience the asymmetry of the situation. This is dictatorship, in fact, and we think Ne that besojmë se nuk jetojmë in vërtet në democracy, demokraci në and these fakt. are behaviors It's the of beginning of it. It's the beginning of dictatorship. And we will see whether it gets worse or whether it will recede. And it's a very... Po, është fillimi i diktaturës dhe do ta shohim nëse do të përkeqësohet apo qetësohet. Është një situatë vërtet e paqëndrueshme dhe pazakontë. Disa njerëz e konsiderojnë tashmë si diktaturë. Për shembull, nëse je emigrant ilegal, as nuk guxon të ecësh në rrugë. Detaj të quajturit emigrant janë taksapagues, janë të regjistruar, që kanë siguracione shëndetësore. Pra nuk është se po jetojnë të fshehur. It's not like they were living in hiding. They were accepted by and needed by the system. And now suddenly they are in a situation that's not really so different from the situation Jews were in Germany in 1933. Not in 1940, but in 1933. Ata u pranuan dhe ishin të nevojshëm nga sistemi, por papritur, ata ndodhen në një situatë që nuk ndryshon shumë nga në të cilën ndodheshin hebrejt në Gjermani në vitin 1933, jo në vitin 1940, por në vitin 1933. Nga ana tjetër, shikon se si njerëzit që janë të sigurt dhe të shëndetshëm nuk ndihen as pak të kërcënuar. Prandaj është ende herët dhe do të shohim se si do të përfundojë. Ende nuk e dim se çfarë drejtimi do të marrë, por kam një farë besimi në sistemin amerikan, se është shumë këmbgulës ndaj diktaturës dhe mendoj se do të dështojnë. I do have a certain trust in the American system as a whole, that it is very resilient towards dictatorship, and that I think they will fail. Le të shpresojmë, por çfarë ndodh sot në botën tuaj të shkrimtarëve? Ku janë ata në këtë situatë? Ku janë figurat publike apo njerëzit që janë të rëndësishëm në hapësirën publike? Ku është fjala e tyre? Ku jeni ju? Dhe ku janë shkrimtarët e tjerë në këtë situatë? I mean, the writers do their jobs in a way, but they do it slowly. So, which is not a critique, of course. I think the great
Në një farë mënyre, shkrimtarët të bëjnë punën e tyre, por ata e bëjnë me ngadalë. Kjo nuk është kritik. Mendoj se një roman rreth viteve të administratës Trump do të shkruhet, jo nga unë, me qëra fjala. Amerikanët mund ta bëjnë këtë më mirë se unë, por mendoj se do të shkruhet pas 10 ose 15 vitesh. Romani është forma e ngadalë, është forma e të kuptuarit me ngadalë, të lidhjeve dhe të asaj që ka ndodhur. Autorët e japin mendimin e tyre në media, por gjithashtu, në Amerikë ata nuk janë të rëndësishëm. Like outspoken, but they're also not important in America. What was really worrisome. Ajo që është vërtet shqetësuese dhe shumë e pazakont është se aktorët gjatë çmimeve Oscar nuk thanë asgjë. E përjashtim të aktorëve të huaj. Aktorët e huaj e bën. Dhe regjizori i famshëm që fitoi çmimin Oscar për dokumentarin më të mirë, mbajti një fjalim të shkëlqyer për atë që po ndodh, por asnjë nga aktorët nuk e bëri. Në fakt, në New York Times, atë ditën postova një thirrje ku i kërkoi aktorëve të ngrinin zërat, duke argumentuar se disa prej tyre janë njerëzit më të njohur në botë dhe se do të ishte shumë e rëndësishme për njerëzit anë mban globit të shihnin se në Amerikë ende mund ta ngreshë zërin dhe kjo nuk përbën rrezik, e po nuk funksionoi. Asking the actors to speak out, arguing that they are, well, a lot of them are actually the most famous people on the planet, and that it would be very important for the rest of the world to see that you can still speak out in America and that nothing happens to you. Well, it didn't work. Most of them remained silent. Shumë prej tyre heshtën, jo heshtën, por folën për të tjera gjëra dhe jo për diktaturën që po fillon në vendin e tyre. Kjo mu duket trisht, sepse patjetër që mund ta kishin bërë, dhe asnjë prej tyre nuk do të ishte arrestuar. Një apo dy prej tyre mund të kishin humbur ndonjë rol në ndonjë film Marvel, por kjo ishte mjaftueshëm. Një prej gjërave që mësojmë nga ajo që po ndodh në Amerikë është se në një farë mënyre njerëzit më të pasur janë ata që kanë më pak guxim, dhe kjo është e mrekullueshme. Që pasuria nuk duket se i bën njerëzit më të fortë apo të denj, por në fakt bën të kundërtën, i bën më të brishtë dhe më të friksuar. Kjo është e papritur dhe është diçka që ne mësuam dhe duhet të mos e harrojmë. Wealth does not seem to make people stronger and give them more dignity. It seems to do the opposite to people. It seems to make them more fragile and more afraid. And that is unexpected, and that is something we have learned and we should remember. What about this communication between writers? So if we turn back in time. Po sa i takon komunikimit mes shkrimtarëve, çfarë ndodh sot? Nëse kthehemi pas në kohë, e dim se shkrimtarët dhe artistët ishin afër njëri tjetrit, këmbenin ide, jetonin bashkë në një farë mënyre me shkëmbimin e mendimeve të tyre. A ndodh kjo sot? They lived in a way together with their thoughts. Does this happen now? Yeah, it does. Actually, I would even argue it happens more now because of all those international festivals. So, writers who have në fakt do të argumentoja se tani ndodh më shumë për shkak të festivaleve ndërkombëtare. Prandaj shkrimtarët që kanë privilegjin të përkthehen gjatë gjithë kohës kanë mundësinë të takojnë autorë të tjerë të përkryer. Kjo, nëse ata duan të marrin pjesë në këto festivale, dhe shumë prej nesh duan sepse janë të mrekullueshme. Në fakt, shumë prej miqve të mi më të mirë janë shkrimtarë. Ekziston një fenomen në shekullin e 19 apo në fillimin e shekullit e 20, kur shkrimtarët e urrenin njëri tjetrin dhe kishin debate apo e sulmonin njëri tjetrin pa mëshirë. Por mendoj se tani kjo gjë nuk është më aq e fortë, sepse autorët takohen më shumë. Dhe është pak e vjetër si shprehje, por është e vërtet. Është më e vështirë të urresh persona që i njeh. It's an old thing to say that, but it's true. It's harder to hate people whom you actually know. Unë takoj shkrimtarë të tjerë, si në New York, edhe në Berlin, dhe të gjithë ata janë njerëz të mrekullueshëm dhe mjaft interesant. Ende ekziston një komunitet shkrimtarësh. Kam jetuar për 4 vite në New York, në të njëjtën ndërtesë me Jeffrey Eugenides dhe Sadie Smith, së bashku me familjen e saj, dhe mund të themi se fëmijët tanë u rritën së bashku në të njëjtin këndëlojrash. Jetuam së bashku me gjithë kuptimin e fjalës. In the same building, even as Jeffrey Eugenides and Sadie Smith with her family, and our kids basically grew up together on the same playground. So we literally lived together. Okay, and maybe the last question: what do you think? We said a little thing. E do të dëshiroja ta mbyllim me diçka për të cilën folëm edhe më parë, sa i takon librit dhe leximit në këtë epokën tonë të inteligjencës artificiale. Dhe ne kemi shumë probleme në këtë
drejtim gjithashtu. Çfarë mendoni për marrëdhëniet e lexuesit me librin, me fjalën e shkruar? Few years later, with this maybe collapse to this relation of readers and books and this written words now. I think it's very, very hard to say in which ways AI will impact the social world as we know it and the labor market. Mendoj se është shumë e vështirë të themi se në çfarë mënyrash do të ndikojë inteligjenca artificiale botën sociale që ne njohim dhe tregun. Mendoj se ekziston një ndryshim i papritur që vjen nga inteligjenca artificiale, për të cilën nuk jemi të përgatitur. Nuk mendoj se inteligjenca artificiale do të krijojë romane që njerëzit do të preferojnë të lexojnë më shumë se të lexojnë romane të shkruara nga shkrimtarët. Mendoj se problemi qëndron diku tjetër. Prefer to read instead of reading novels written by human beings. I think the problem is elsewhere. AI will create other forms of entertainment that will stop people from Inteligjenca reading artificiale do altogether. të krijojë forma të tjera argëtimi që do t'i ndalojnë njerëzit të lexojnë. Por kur bëhet fjala për të lexuarin, mendoj se është një komunikim mes dy qenieve njerëzore. Prandaj, edhe nëse inteligjenca artificiale mund të shkruajë romane më të mirë, mendoj se nuk do të kishin shumë interes për t'i lexuar. Megjithatë, kjo do të vazhdojë të thotë se do të ketë më pak njerëz që lexojnë, edhe më pak se sot. Kam frikë se kjo do të vazhdojë të ndodhë. But that still means less people will read, even less people than reading now. I'm afraid Mendoj that se në të ardhmen, romancierët do të jenë në të njëjtin pozicion që sot ndodhen poetët. Poetët kanë shumë pak lexues. Shumë njerëz do të thoshin se është shumë mirë që poetët ekzistojnë. Ata kanë një farë respekti për poetët. Poetët gjithashtu punojnë edhe si pedagog, por edhe ata që thonë se janë të kënaqur që poetët ekzistojnë, në fakt nuk e lexojnë poezinë. Ka disa që e bëjnë. Janë një rreth shumë i vogël. Even people who would say it's great that poets exist don't Për usually fat të keq, mendoj se kjo është e ardhmja e romaneve. Do të ketë gjithmonë lexues romanesh, por do të jetë një rreth i vogël. Është e trisht, shumë e trisht, por nuk është fundi i botës dhe madje nuk është as fundi i There will always romanit. be readers for novels, but it will be a small circle. And I mean, that is sad. That is very sad. But it's not the end of the world and it's not even the end of the novel. Faleminderit shumë. E vlerësoj që ndam bashk këtë bisedë dhe që ishit këtu. Thank you for Ju being lutem. here. Është një kënaqësi që ndodhem këtu.